Një mbrëmje magjike ku publiku shkodran shijoi për herë të parë një performancë krejt ndryshe. E rikthyer pas 32 vitesh, Orkestra Simfonike e këtij qyteti koncertin e saj të dytë përpara publikut e pati me artistin nga Kosova Drena Bazi. Përzgjedhja artistike për të mbyllur festimet e ditës së luleve në Shkodër ishte e veçantë, pasi në skenën e hapur u ngjitën mbi 90 instrumentistë. Hitet e tij, por edhe këngë të njohura shkodrane, u interpretuan bashkë me publikun nga artisti Drena Bazi dhe kori polifonik Prenk Jakova. Në këto raste fjalët ndoshta mungojnë, por emocionet vërtet ishin të papërshkrueshme. Është një ëndër e kamëshme imja me realizu një koncert tillë, edhe në ëndrën më të bukur ndoshta se kisha menduar që do të realizohet më kështu siç u realizua, nuk besoj që do kishte një vend më të mirë se Shkodra për. Them që përballun me jashtëzakonisht mirë, me një punë sigurisht që ja vlen për të vlerësuar dhe them që dhe ardhmja premton shumë. Koncerti tërhoqi qindra qytetarë të Shkodrës dhe turistë që ndodheshin atje.